Ish kryeministri Berisha tha se sot Shqipëria u zgjua me kryeministër të ri. Ai ka komentuar sërish qëndrimet që mbajti kryeministri Rama dhe kryebashkiaku Veliaj pas arrestimet për korrupsion të disa prej drejtorëve të bashkisë lidhur me aferën miliona euro të 5D. Ndeshja midis kryebajlozit të zi të vjedhjeve të qeverisë Edi Rama dhe kryebajlozit të zi të vjedhjeve të bashkisë Erjon Velia u fitua 100% sa po filloi raundi i parë nga Lali Vjedhsi, shkruan Berisha në postimin e tij. Ish kryeministri e konsideron fjalimin e Veliaj si shantazhues ndaj Ramës. Sipas tij, Velia i shpalli heroin drejtorët e tij Hajdut dhe Irakokës Edi Ramës, duke i përmendur ish zëvendësin e tij Arben Ametaj. Berisha tha se Velia i zgjodhi ta kërcënonte Ramën me Ametajn për shkak të deklaratës së këtij të fundit se njerëzit do llatharisen kur të mësojnë të vërtetat për djegësin e Tiranës. Kjo për shkak se ato që ka informacion Ametaj i di edhe Veliaj, madje edhe më në thellësi, i cili deri sot ka zhdukur 100% të 130 milion eurove për atë të paguara nga Edi Rama të taksapaguesve shqiptar për djegësin e Tiranës. Kreu i PD-s deklaron se kjo është arsyeja që kryeministri Edi Rama i përgjigjet me prulësi dhe vetëposhtrim absolut, me çarçaf të bardhë dhe me kapitullim total sulmi të koduar të Erjon Velis. Berisha thekson se me këtë zhvillim dramatik, sot Shqipëria de facto ka një kryeministër të ri, vjedhësin 100% të fondeve publike Erjon Veliaj. Reagimi i plot. Shqipëria gdhiu sot me një kryeministër të ri. Të dashur miq, çdo ditë dhe çdo javë, opozita dhe media denoncojnë vjedhje mbas vjedhje nga qeveritarët qendror dhe lokal dhe piramidat e tyre e hajnis, por dje u shpërfaq para shqiptarve më shumtuar se kurrë fytyra e vërtetë e Republikës së Vjedhësve. Dje ndeshja midis kryebajlozit të zi të vjedhjeve të qeverisë Edi Rama dhe kryebajlozit të zi të vjedhjeve të bashkisë Erjon Velia u fitua 100% sa po filloi raundi i parë nga Lali Vjedhsi. Në daljen e tij publike kundër Edi Ramës dhe skampit të kontrolluar prej tij Erjon Veliaj, së pari mbrojtje drejtore të tij Hajdut me cilët ka vendosur modelin e vjedhjes 100% dhe 10 milion eurove në prokurime publike, ai nuk u tha atyre se keni ngrën fiq prapa shpinësime, por i shpalli ata si koleg heroin të vërtetë të tij dhe qytetit të Tiranës dhe vetë kuptohet si viktima të skapit të kontrolluar nga Edi Rama. Së dyti, me daljen e tij terrorizuese për Edi Ramën, Veliaj pasi paraqiti si heronjtë e tij dhe viktima të spakut kolegët e tij, shkoi direkt tek Edi Rama, Irakokës aty Arben Ametaj, zëvendësi më i ngushtë dhe narrati i Edi Ramës. Jo të gjithë e kuptuan se pse Veliaj zgjodhi Arben Ametajn për të kërcënuar Ramën. Gjykuar nga efekti i kapitullant që pati mbi Ramën sulmi me Arben Ametajn, arsyeja pse Veliaj zgjodhi pikërisht Ametajn qëndron në deklaratën e këtij të fundit, se njerëzit do llahtarisen kur të mësojnë të vërtetat për djegësin e Tiranës. Pra del qartë se të vërtetat llahtarisëse që din Arben Ametaj për Ramën, i din madje edhe më në thellësi Lali Vjedhsi, i cili deri sot ka zhdukur 100% të 130 milion eurove para të paguara nga Edi Rama dhe taksapaguesve shqiptar për sipërmarrjen e Rama Veliaj, djegësin e Tiranës që sot pas 6 viteve nuk ka nam asnjë shan. Por përveç llahtarisjes me djegësin e Tiranës, Veliaj di edhe llahtarisje të tjera për Ramën si 30% e tij në çdo kull të Tiranës dhe tjetërsimin. Vjedhjet me klientelën e tij të pronave dhe objekteve që shkojnë qindra milion euro. Prandaj sikur kur ndonjëherë më parë, në më pak se një orë, Edi Rama i përgjigjet me përgjërim dhe përulësi dhe vetëposhtrim absolut, me çarçaf të bardhë dhe me kapitullim total, sulmi të koduar të Erjon Velis duke deklaruar se jo vetëm ishte dakord me çdo fjalë, por dhe me çdo presje të Erjonit. Çfarë do të thotë në kodë se do lëpishë edhe presjet e mia? Shpecia e rrufeshme përgjigjes Edi Ramës dhe Erjon Velis dëshmon se ishte Veliaj ai që në mënyrë ultimative i kishte diktuar Ramës afatin kohor të përgjigjes publike, jashtë të cilit Rama nuk do mund të përgjigjej më. Por po kaq poshtrues dhe i pamëshir ishte teksti që lexoi Edi Rama, në cilin ai, pengi bashkëvjedhjeve të mëdha me Velin, duhet të miratonte 100% e pajequr një presje, sikur të ishte fjalë profeti. Sulmin që i bëri Veliaj për arrestimin nga Rama të heronjve bashkëvjedhësve të Velis dhe t'i pranonte ata jo si mëkatar që kanë ngrënë fiq pas shpinës së Lali Vjedhsit, por si heronj edhe të tij, dhe t'i egzoneronte pa shkuar në gjykat nga çdo keqbërje dhe përgjegjësi. Me këtë zhvillim dramatik që sot Shqipëria de facto ka një kryeministër të ri, Vjedhsin 100% të fondeve publike, Erjon Veliajn, o sot, o kurrë.